Një jetë në fushën bardhezi, njihuni me shahistin 104 vjeçar. Manuel Alvarez Escudero mësoi të luante shah në dekada më parë dhe prej atëherë dashuria e tij për këtë lojë vetëm është rritur. 104 vjeçari madrilen mendohet të jetë shahisti më i vjetër në botë. Çdo javë në orën 10 të së shtunës, ai shkon në klubin e shahut ku e presin miqtë. Dëgjimi e ka lënë, por Don Manuel, siç e thërrisnin miqtë, nuk ka humbur as kujtesën, as humorin. Isha rreth 16 vjeç kur vëllai im i madh më mësoi të luaja shah. Mendoja se ai ishte lojtar i mirë, por atëherë s'dija asgjë. Asnjëri nga ne s'ia kishte idenë se ç'po bënte. Pak vite më vonë, Alvarez kuptoi se pak dinte për lojën pasi një koleg e mundi dhe i tha se kishte shumë për të mësuar. Pas disa ndeshjesh të humbura, nisi të përmirësohej. Shahu i mundësoi t'i kushtohej dashurisë së tij për matematikën dhe zgjidhjen e problemeve. Edhe pse thotë se loja e ka ndihmuar të mbajë mendjen të shëndoshë, Alvarez thekson përfitimet sociale. Ajo që më pëlqen më shumë janë miqësitë që më ka sjellë. Kam bërë shumë miq të mirë përmes shahut dhe ata janë ende miqtë e mi. Ai mendon se faktor ndihmës kanë qenë edhe mos konsumimi i duhanit apo alkoolit. Në klubin ku luan ka 130 anëtarë nga Spanja, Siria, Libani, Bullgaria, Azerbajxhani, Brazili dhe Venezuela. Ai është shumë i rëndësishëm për ne, sidomos prej vlerave të tij. Thotë presidenti Jose Luis Uqueda Aragoneses, kur ishte pak më i ri. Ishte i pari që vinte dhe na jepte një dorë për të sistemuar, tani s'mundet, por ai vinte gjithmonë i pari dhe kur ishte 100 vjeç dhe nxirrte të gjitha tavolinat. Tani ka një fjalë të mirë për këdo dhe është ai lloj njeriu që ti e do sepse e meriton. Ndërsa përgatitej për lojën e radhës, Alvarez e kishte të vështirë të përfytyronte se si do të kishte qenë jeta e tij nëse i vëllai s'do ta kishte prezantuar me shahun 88 vite më parë. Shumë e mërzitshme, më ka sjellë shumë miq dhe argëtim. Jeta ime do të kishte qenë plotësisht ndryshe pa shahun. Loja i ka mësuar edhe diçka tjetër, ti duhet të mësosh se si të humbasësh. Mund të mësosh shumë duke humbur, pavarësisht se fitoren e shijon gjithmonë.